Keni thonë një video, hajde jer, bismillah, paska me mu drejt për drejt. Keni thonë një video që një ishë bën gjuna dhe falet 5 vakte, ja falë Zotit. Për ja falë, si ja falë, ku e dihën, shpunë e Zotit. Nejse. Tani thotë, si është puna që njof një person që i falë 5 vakte, por bën një shpi plot njërës ma gjithë zezë dhe nuk ndalet. Por kjo është qafirë. Por është bën ma gjithë zezë, është qafirë. Letë falet jo 5 herë në ditë, 50 herë në ditë më u falë kjo, që bënë magji, jo 5 herë, 50 herë, 500 herë, 5000 herë në ditë, kjo quhet kafirun, ose qafir, ose mohus, ose i pa fe, ose i pa bes, ose pler, skëter, mëndzyr. Epitetet më të këqija që mund të gëzoj një njëri është magjistari. Që unë kam thonë për muslimon, për besimtarin, nëse falet, namaz, inshallah, inshallah, këtë të një unë svej vullë, nuk e japë vullën as kujtë, nuk e kam drejtën me i dhonë vizën për në gjenet as kujtë. Po themi që një muslimon, edhe pësë është gjunafqarë, duhet falet, se inshallah, namazi e pastron, e rregullon, e tjerë, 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 e tjerë